Asociacioni Gazetarëve të Kosovës e vlerëson këtë renditje si rezultat në fakt dhe reflektim i asaj çfarë ka ndodhur vitin e kaluar dhe që ka qenë një fushat vazhdimisht e njëjtë e qeverisë së Kosovës të udhëhequr nga vetëvendosja e zoti Kurti kundër mediave. Klima në Kosovë e kësaj qeverie është kundër mediave, është vërtetuar me miratimin e ligjit për KPM për kundër vrejtjeve të Këshillit të Evropës. Pa në maj të vitit të kaluar, kryeministri aktual Kurti kishte premtuar se do t'i adresojë gjetjet e raportit të vitit të kaluar, ndërkohë çfarë kishte ndodhur për majit deri në korrekt ishte që ligji pastaj miratua duke ignoruar gjitha gjetjet e rekomandimit të Këshillit të Evropës, duke mos i marrë parasysh të gjitha rekomandimet e shoqërisë civile dhe pastaj gjuha absolutisht frikësuese që ka kulmuar që prej muajit nëntor dhjetor të vitit të kaluar me afrimin e fushatës zgjedhore që ka vazhduar gjatë fushatës zgjedhore, por edhe pas saj. Është momenti i fundit që të reflektojmë si shoqëri besoj. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës është i interesuar dhe u bën thirrje të gjitha aktorëve, duke përfshirë institucionet e Kosovës, që në fakt të bëhemi bashk duke, nëse është e nevojshme, duke edhe formuar një çfarëdo që e quajmë një task force kombëtare për t'i adresuar këto gjetje dhe për t'i adresuar lirinë e medias në Kosovë dhe sigurinë e gazetarëve. AGK është e gatshme të bashkëpunojmë me të gjitha palët në mënyrë që vitin tjetër ky rangim të jetë më i mirë.